Do të flasim për zgjedhjet e pjesëme lokale të 6 marsit në 6 bashki të vendit. Vëmendja më së shumti është përqendruar në kampin blu nisur dhe nga zhvillimet e muajve të fundit që kanë sjellë një parti demokratike të përçarë. Do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë për një bisedë zotin Klevis Balliu, antar i komisionit të rithemelimit të Partisë Demokratike, ish deputet. Zoti Balliu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Në që fazë është aktualisht që flasim procesi i primareve për zgjedhjen e kandidatëve për kryetar bashkie? Fillimisht do doja të thoja që të lutesha deputetit Basha mos i referoheni kryetari i Partisë Demokratike, pasi ai është shkarkuar në bazë të statutit të Partisë Demokratike. Është një gjë kur e quam qeveria që ka interesa. Pas gjykatës është ende kryetar, zoti Balliu. Jo, sepse në gjykatë ende nuk ka dhënë vendim as për statutin e korrikut dhe as për statutin... Derisa t'japi një vendim, po i referohemi kryetari Basha. Deri në atë kohë, ai është i shkarkuar si pas vendimit të statutit të Partisë Demokratike, mbledhur me 11 dhjetor. Së dyti, ne kemi nisur një proces i cili ka në themel të saj dhe në përtham të ides të ti procesi votën. Është rëndësishme që në Shqipëri të rikthehet vota si një armë për të mbrojtur qytetarët dhe për të nxjerrë kandidatura në sa më pozitive, sa më të pastra dhe sa më të ndershme, duke i nxjerrë ato kandidatura nga vetë antarësia e Partisë Demokratike. Në këtë kuptim, mendoj që është e vetmja mënyrë edhe për të bashkuar demokratët me një kandidaturë të cilën ato e shohin të përshtatshme për të votuar. Në rastin konkret, ne kemi nxjerrë një udhëzim i cili përcakton se do të bëhen publik së shpejti dhe emrat e kandidatëve, përcakton që me datën 29 apo 30 do të kemi votimin e atyre kandidaturave dhe me sistemin një antar një vot do mund të përzgjidhet nga ato kandidatura se kush do të jetë kandidati për bashkitë e posaçme. Dhe mendoj që ka është një risi kjo në Shqipëri tani më, por mbi të gjitha ajo çfarë është më rëndësishme është që rikthehet vota si një mjet komunikimi, si zgjidhje e problemeve. Dhe të largohemi nga zharkoni politik i surmeve, akuzave dhe mbi të gjitha pazareve që bëhen në zarfa. Duhet të kuptonim që shpesh herë shumë kandidatura dhe do të ketë edhe fakte për këtë çështje janë përzgjedhur me zarfa, në bazë të interesit të një individi që ka qenë kryetari. Tani nuk i zgjedh më kryetari, por i zgjedh qytetari, kandidatët që do të kandidojnë për bashkinë. E qartë. Dhe pozicionet e kemi statut. Po, zoti Balliu, por ndërkaq ka mbetur ende enigmën se si kandidatët tuaj do të futen në garën për kryetar bashkie në 6 bashki të vendit. Pasi në kushtet kur përsa i përket marrëdhënieve institucionale, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, një zotin Basha dhe përfaqësuesit ligjor të tij, atëre si do të regjistrojnë kandidatët tuaj? Me çfarë logo? Kandidatët tonë do të regjistrojnë me logën e opozitës së bashkuar. Ne do jemi në diskutime me aleatët tonë, me partitë të tjera opozitare, dhe jemi të bindur që ato negociata do të shkojnë në mënyrë të shkëlqyer dhe do të jemi në përfaqësim me opozitën dhe kandidati do të garoj në atë sigël. Pra siglën e opozitës, pasaj sloganit dhe të tjera. Pra, janë që do të thotë në këto jenë në fazë diskutimi, përsa i përket logos dhe se si do të regjistrojnë kandidatët tuaj. Jo, ju thash jemi në fazë, ne do të regjistrojnë me siglën e opozitës së bashkuar, duke marrë parasysh që jemi në negociata me partitë aleate. Për këto isha fjalë, negociata me partitë aleate, po. Një pjesë të tyre ka një dakordsi deri tani, po për zyrtarizimin do duhet të prisni, jemi të bindur që ato negociata do të shkojnë në mënyrë të shkëlqyer. Ajo çfarë mendoj unë ka më shumë rëndësi sot, duke marrë parasysh dhe problemet që ka patur politika në këto 8 vitet e fundit, është fakti që kandidatët të jenë figura të pastra të qyteteve të caktuara dhe mbi të gjitha të përfaqësojnë realisht komunitetin në të cilin ato po garojnë. Dhe prandaj e vlerësoj dhe mendoj dhe është një nga arsyet themelore pse e kam mbështetur lëvizjen e doktor profesor Sali Berishës për demokratizimin e partisë. Nëse nuk demokratizon partinë tënde, është qartë që nuk do kesh një plan të qeverisësh me vlerat demokratike. Për shembull, mund t'ju jap një rast konkret me që ma kujtuat se pashë edhe një tuaj.
Sot, Lulzim Basha thot që një kryeministër nuk duhet të ri më shumë se 2 mandate në pushtet, që nga i kryeministër fiton. Po si mund të ri një njeri në krye të një partije më shumë se 2 mandate, kur ai ka humbur në të dyja mandate. Pra, këtu tregohet dhe falsiteti dhe hipokrizia, dhe kjo tregon dhe arsyen pse mbështet Edi Rama, dhe Edi Rama është ai që kërkon ta quaj si kryeministër Bashën, por de facto nuk është kërkuar me statutin e partisë. Dakor, dakor, se kam edhe një pyetje për sa i përket kandidimit përsa i përket garës zoti Balliu. Shumë, këto janë primaret, është një risi në politikën shqiptare dhe këta kandidat do të dalin pikërisht nga votimi në përmjet nga antarësia dhe jo nga kryetari. Dhe këta kandidat, a mendoni se do të haset vështirësi, le të themi, që të jenë të mirë pranuar dhe nga partitë e tjera aleate me të cilët ju do të garoni, that ju, por gjithashtu dhe antarë të tjerë të Komisionit të Rithemelimit që do të jenë pjesë e një koalicioni të gjerë? Është një pyetje shumë e drejtë juaj. Besoj që e para duhet parë se cili kandidat do të fitojë që të kemi një përgjigje sa më të saktë, por aleatët tonë përgjithsisht njihen me individet të cilët janë kandidat të mundshëm dhe besoj dhe shpresoj që ato të shkojnë sa më mirë dhe të t'i përshtaten dhe pikpamjeve të aleatëve. Vlen këtu për t'u përmendur që dhe aleatët kuptojnë dhe mirë kuptojnë se çdo të thotë kur një antarësi e tërë bashkohet drejt një kandidati. Dhe është rëndësishme të theksojmë këtu dhe për diskutimin më të gjerë politik që ka mbuluar mediat shqiptare, që këtu nuk është ndaluar askush që të kandidojë. Çdo njeri, pavarësisht pikpamjeve të ndryshme që ai mund të ketë, në këtë proces është i mbështetur çdo antar i Partisë Demokratike që dëshiron të kandidojë. Ata mund të vetë propozohen ose të propozohen nga baza. Pra në këtë kontekst i është hapur rruga gjithkujt për të garuar dhe për të qenë pjesë e primareve. Kam bindje të plot që primaret do të jenë të suksesshme dhe demokratët do të zgjedhin atë person që ata mendojnë që është më i përshtatshëm, më i duhur dhe kam besim të plot tek gjykimi i demokratëve. Se janë dhe e qartë. Antarët keni parasysh që është dhe e kupton mirë situatën politike sepse merren në politikë, kanë aksionet e tyre në politikë, sidomos në parti. Dhe kanë instinkt politik shumë të lartë. E qartë, zoti Balliu, ju falenderoj shumë për intervistën. Ju falenderoj edhe unë.